Ndorën time është shëtitja e Aronit rreth për rreth Kosovës, është Jorit apo Aronit? Aron. Apo ka emra ndryshe ndryshe? Po, se personalizuar. Ndërkaq që në pjesën tjetër kemi edhe shumë shumë prolla të tjera, të cilat janë shkruajtur me shumë përkushtim edhe dashni nga e ftuara ime Vjosa Kabashi Ajeti, të cilën e kam në studio. Mirëmëngjes dhe mirë se erdhe. Faleminderit shumë për ftesën. Po ka më mirë se me nis ditën me prolla ose me duke promovu prolla, duke sjell edhe sa më shumë ide gjithë prindërve që po na shohin në këto momente dhe janë pranë ekranit të Klan Kosovës. Sa ko janë bërë që ke fillu të shkruash prolla, Vjosa? Si fillim kam fillu në vitin 2019, pak para lockdown. Do thot i ke para pri pandemisë, se kemi shumë personazhe që vinë në studio dhe ndajnë përvojnë e tyre me neve duke thonë që gjithë shka lindë në kohë të pandemisë. Por jo për Vjosën. Po, për mu ka qenë pak ma ndryshe. Ka fillu në vitin 2019, në djetor 2019. Atëherë unë kam qenë një përpjekje për me bo dishka një krimtari temën, që me pas mundësi që dhe kohën time si lehon atë kohës që sa kam qenë me organizu si du vetë, edhe me pas njëtën kohë ma shumë mundësi që më marrë dhe me vajzen. Mirë po, kjo ka ndohë diçka, në fakt kom besu të kjo ide shumë, përshka këse libri është diçka që pëlqehet gjithmonë, edhe kam pas qef që me provu. Në fakt është pëlqyat shumë dhe jam shumë falenderu se për gjitha ta që e kanë pëlqy si ide dhe vazhdojnë me përkra edhe marë vazhdimisht lavdata për këto libra, po më bëjnë shumë mirë mundi mas pari që kam fillu, si me thonë, si prov, po ka rezultur shumë mirë. Shumë mirë. E ndërsajet që i veçan gjitha këto prallat tuaja Vjosa është që janë të personalizuara. Kur themi të personalizuara, nuk ka të bëjmë storja, sepse storja është gjithë i rëfim i Vjosës që e kryon vetë, mirë po, disa prej kërkesave të prindrëve apo atyre që dëshirojnë të bëjnë befasi, është që t'ju shkruhet emrim fëmijëve, qoftë këtë mundet me qene Gongjës, Aronit, e Jorit, ku ta dion se kujt, varsisht se kujt i dedikohet libri, dhe në pjesën tjetër vjen edhe një fotografi që sigurisht nuk po e zbulon me qenë se është fëmijë dhe nuk kemi të drejtë ta ilustrojmë dhe ta përdorim në ekranin tonë. Por me pas pak a shumë të qartë edhe prindri që na shohin në këto momente se si funksionon, pra si funksionon pralla ime. Po, libri, po menoj, janë gati 20 prallat, të gjitha janë të ndone me tematika përkitazi me moshën e fëmijës. Tematika atyre është përkitazi me moshën e fëmijës. Si fillim, ka qenë tematikat e zgjedhura kanë qenë në rrugtimi me princesha, me superherojnë, me babagjyshin. Tu e janë të preferuarit e fëmijëve. Në fakt të kumarë, me libri i parë është rrugtimi babagjyshit. Është një dhura, po menoj se si babagjyshi nisë drejt shtëpisë së fëmijës për t'i dërguar dhuratën. Është pëlqy qatë shumë këj libër, përshka këse se cili fëmijë e ka menu që është e vërtet tregimi që i ka ndodhë kër e ka pa dhe dhuratën. është një tregim që ka ardhë si i pari, që në vitin e dytë me njëherë ku ma ardhë me librin tjetër përshka këtë kërkesave që ka pasur. është një libër i cili bëhet enkas vetëm për fëmijët që festojnë vitin e ri të parë. Do me thonë, ka pasur tematikat të tila që jënë kanë zakonqme, për hertë fundit e kam sjell librin një shëtitje rrëth Kosovës, kjo është diçka shumë e veçant dhe këtu të regonë disa motive ka ashtu që e bëjnë fëmijën me pas atë dashurin edhe natyrisht që ka dhe informacione që i duhen gjithësësi fëmijës. Sa po librit hapët, se cili librit, do me thonë, ka një fotografi edhe një dedikim nga personi dhuruës i librit, që ta mbaja aty gjithë një, si kujtim prej personit që e dhurën librit, e pas taj fillon edhe tregimi, tregimi ka, sidomos po ndalem të kjoj libri fundit, fëmija merë një flamur në dorë dhe është me plis në kokë
dhe nis rrugëtimin e ti nga qytetin nga ka prej ardhjen për të vazhduar me kryeqytetin. Në kryeqytet aty ndalet tek muzeu si fillim, muzeu i Kosovës. Edhe lezojnë, edhe udhtojnë, edhe mësojnë. Për, është shumë, shumë e rëndësishme që fëmit në këtë liber, për shembullun kërë më kanë ma e vogël, kërë e kumë pa librat historisë të në kanë tregu për këto monumente historike, kanë qenë me shekuj, me numra, me vite. Une i kom ikë liber këtyne shekujve, përshkak se do këtë si kur për fëmijën, si kur nuk i përket ati shekulli. Edhe tashti gjithmonë për shembull kur të shkon tek për shembull te Shatërvani, aty tregon që është një vend 400 vjeçar ose gjithmonë është me shifër numri për t'ju dukur sa më lehtë. Shumë mirë, mu po më pëlqen shumë në fakt mënyra se si është realizuar dhe po më pëlqen shumë që një libër në cilin mësohet shumë. Shohim shumë lojra dhe fokus fëmijët që kanë gjithçka tjetër, por që shpesh din të lënohanash edhe librin. Por kjo është shohim se ka edhe të tillë që marrin iniciativa të ndryshme, mos më harru asnjëherë librin, se është më e rëndësishmja nga. Këto janë për fëmijën duket sikur është diçka më e veçantë kur ai sheh në libër emrin e tij edhe më me ëndje e lexon tregimin. Në fakt jo, këto quhen përralla, po libri i fundit është më shumë si tregim informues, shumë. Se ka informatat shumë ta për se cilin qytet, për se cilin monument historik. Më parë, para se të bëj punën me këtë liber, në fakt edhe unë nuk kam pasur kaq shumë dëshirë të njo për vendin tonë, po pasi që kam bo... Me njoftë, tashti, njoftë sa s'ki pas qare. Tashti, kur e kam njoftë ma për brenda, e shosë sa e bukur është Kosova. Në fakt, për shembol, kur të fëmiju hi në qytetin e Gjakovës, aty qyteti Gjakovës, për shembol, ka ura të shumë ta. Aty janë të... Ura e fshajtë. Aty është spikatur edhe ura Terzive, masanej të regon se si e ka marrë emrin, pse quhet. Në fakt, është një detaj, për shembull, të ura fshejt është i pikturuar portreti Skënderbeut, cilin unë si fëmi e kom pas shumë, sa herë që e kom kaluat rrugë, kom pas qef me po. Në liber e kom qita dhe detaj se për fëmijën është shumë interesant, se e bën shumë e madhështore, për shembull, edhe komplet shkëmbin që rinë bi atë urë. Pastaj, libri, pasi që në përse cilin qytet të kalon, në fund është edhe prekazi. Prekazin asë njëherë nuk e harrojmë, përshka këtu në fund e kumlon jo nga rëndësia, po për në fund fëmiju pasi që e shëtit gjithë Kosovën, është një falenderim edhe për të rënët të cileve ju kalon, për lirin që ja kanë mundësu, për me kalu, po mëne me bo një shëtitje të lirë rrëdhë Kosovës. Shumë, shumë e mirë e menduar. Por po lezoj këtë fillimi se fëmë pëlqen shumë lezat. Përshëndetje, unë jam Gondja, ose në fakt po lexoj original, në shtaroni, përshëndetje, unë jam Aroni. E dua shumë udhëtimin, pasi sa më shumë udhëtoj, aq më shumë njerëz njo, dhe aq më shumë gjëra të reja mësoj. Shtëpia ku linda unë prindrit e mi e prindrit e tyre është pran mualjeve të larta, lumenjve të gjatë dhe liqeneve të shumëta si kristali. Këto bukuri, që rëthojnë vendin tim pa tjetër duat i një nga afer. Po më pëlqen shumë vjosa për faktin që po e mbjell një dashni tek fëmijët për Kosovën, sepse fëmijëve duhet ju themi me dashë sa ma shumë Kosovën. Të pas parasyshe, ndoshta shpesh dëshpromi nga vendi jonë, por prap është vendi jonë dhe askund nuk mund të peshojmë më mirë dhe më rëndë sësa në Kosovën tonë. Të dashur. Në fakt, kër i ledove për lument, këtu nuk është vetë për monumentet historike, po për shambull për se cilin qytet, për shambull nëse qyteti Ferizajt ka si veçanti muajin e Lubotenit, atëherë është edhe e vizatune ashtu, Luboteni po edhe tregon për fenomenin që ndodhë i vetmi në Europë, që është bifurkacioni ku dy lument, edhe është një
informat që kanë me mësu fëmia edhe në shkollë, po është shumë mirë që ata me pas informat para prake, para se të fillojnë. Do me thënë, nuk është vetëm për monumente historike, po është gjithë për geografin, për bukurit e vendit, për maljet e larta, që natyrisht, sidomos në rajonin e Dukagjinit, po edhe në rafshin e Kosovës mund t'i gjejmë gjdo kund. Sa bukur që këto dhe për feni, kësë shpo arin të kuptojnë diçka, që në qytetin e Ferizajt, në një obor, ndodhet edhe gjamia, njëkohësisht edhe kisha. Pra, këtu flitet... Po, pastaj vazhdon që tregon në fund, për gjitha ata që se kanë ditë, për shembull për fëmijët, tregon që ky fenomen tek shqiptarët nuk është i panjohur. Në Shkodër kështu fare pranë njëra tjetrës mund t'i gjenë kishën dhe gjamin është një informat që kur të shkojnë në Shkodër ta vizitojnë, atëherë do t'i kujtohet që në librin e veç të e kanë ledzu, si kur se në Ferizaj, si që është. E shpallosëm ko gjashëm këtë libër dhe këtu undalja tek Mitrovica, sigurisht njëri nga qytetet, edhe unë e kam përshumë për zemër, edhe pësës jam nga Mitrovica, por përshka këtë asaj që Mitrovica jep dhe sjell për gjithë qytetarët e Kosovës dhe ndër vite ka dhuru shumë dhe ka ndërtu jo vetëm Kosovën, por edhe ish Jugoslavin. Sa është rëndësishme ta vendosësh në librin tënd edhe Mitrovicën gjithë. Patjetër. Nuk është vetëm Trepçën që është vendosur në këtë libër, është edhe Ura e Ibrit, është edhe pastaj edhe vazhdon me qytetin e Vushtrisë pasi që janë afër njëra tjetrës. Unë këta e kam pikërisht e kam marrë edhe Stantërgun ku edhe gjendet Trepça, pasi aty është qyteti, Mitrovica është qyteti që flem bjarë dhe pa tjetër fëmi duhet ta din që Kosova është e pasur edhe me dzehet edhe me të tjera gjërat cilat Kosova i ka si bërimet veta. Po shiet që ke punu shumë vjosa rrëth këti libre edhe sa e lumëtër që ka ardhë dhe në jetë këtë libre. Shumë, fakt, u ka një punë intenzive, ilustratorin më starojnë me përmend, është Zejt Gashi, janë ilustrimet që i ka bo komplet originale për se cilin vendët Kosovës. Për gati 3 jave kemi sjell, do më thanë në rekord, kemi punu në mënyrë intenzive për me sjell, dhe jam shumë e lumëtur që ky libër është tash për fëmijët, për shkak se komplet, kompa që është të nevojshme që fëmit me pas në raftat e tyre libra që jo vetëm me princesha, me superherojnë, po edhe libra që i mbjellin atë dhe dashurin, edhe pse jo për me njoftë më atë e për vendin ku jetojnë. Shumë, shumë mirë, dhe jam shumë lumtur që e kemi nda këtë minutash së bashku me juve, me shikusit tanë, po ndërko për fund të lutem Vjosa më të rego se ku mund t'i bëjmë për usit prindrit e fëmive, apo kush do, hala, agja, doja, nëse do me që mi bo surpriz apo një dhurat, një libër të ti mbes sës apo njipet? Pa tjetër, porosit mund të bëhë në faqen e Instagramit dhe në Facebook për mes të pralla.ime. është një faqe cila, pëmënoj, ka artash përshkak se kemi pasur një problem me faqen e më parshme. Ka pësu nga një sunë kibernetik, e tash t'i është një faqe e cila që aty për vazhdoj me i marë porosit. Së shpeti do tjetë edhe website-i cilet mund, pëmënoj, gjithë të interesurat mund të bëjnë në porosit për mes website-it, edhe si fillim duhet në dërgojnë disa dhanat nevojshme, pas taj kuptota e rëndomë. Porosia e rëndomë, dhe normalisht emri i fëmijët, fotografia, të dhanat, po tani më kujtua, të dhanat personalet fëmijës, nëse vesh dëshimë të bënim dedikim. Shumë bukur. Vjosa, të urojë shumë suksese me këtë punë fantastike. Ju falemderit. Dhe urojmë që ta komi për sëri. Falemderit shumë edhe njëherë për ftesën edhe për mundësinë që më keni dhënë për me shpalos krimtarin time. Faleminderit ty.